pas prefekturës Durrës edhe Drejtoria e Përgjithshme Detare ka njoftuar për përkeqësim të motit në vendin tonë. Duke filluar nga mesnata e ditës së sotme deri në mesnatën e datës 23 janar, moti do të përkeqësohet. Bregdeti ynë do të përfshihet nga era me drejtim jug me shpejtësi deri në 30 milje në orë dhe lartësia e dallgës deri në 3 metra. Shkruhet në njoftimin e shpërndar në rrjetin social Facebook. Me qëllim parandalimin e çdo situate të papritur për shkak të kushteve atmosferike, kërkohet bashkëpunimi të gjithë subjekteve që ushtrojnë veprimtarinë në fushën e detarisë për të marrë të gjitha masat e nevojshme për sigurimin e mjeteve në port dhe rritjen e gatishmërisë së ekipazhit në mjetet lëndruese.